Pas përfundimit të intervistave me kandidatët konkurues në konkursin e drejtorisë komunale në prag të vitit të ri shkollor 2016-2017, janë pranuar 19 punëtorë të rinj të arsimit. Mirë po këtë vendim e ka suprimuar inspektori komunal i arsimit, i cili ka lëshuar një vendim tjetër për anulim të konkursit para prag me rekomandim për rishpallje të konkursit të ri dhe arsyetimin për kitazim e këtë vendim se janë anashkaluar procedurat. Në lidhje me vendimin e inspektorit regional për anulimin e konkursit, Bardhil Syla, shefi sektorit juridik në drejtorinë komunale të arsimit, i cili ka qenë kryetari i komisionit të konkursit, ka theksuar se DKA nuk pajtohet me këtë vendim, ndërkohë që ka sqaruar rrjedhën paraprake të aprovimit të kritereve të konkursit. Drejtoria komunale e arsimit në Gjilan, me 2, domethënë shtator, me 2-9, ka shpallur rezultatet për përzgjedhjen e kandidatëve. Po me këtë datë Inspektori Regional i Arsimit në Gjilan, zotri Agim Regjepi, ka marrë një vendim, me të cilin vendim e ka anulu, domethënë, konkursin e shpallur nga Drejtoria Komunale e Arsimit. Arsyeja është se sipas vendimit të inspektorit regional, është dashur që kandidatët të cilët kanë licencë dhe nuk kanë licencë, domethënë, të trajtohet si të barabartë, për shkak ne si Drejtori Komunale e Arsimit nuk pajtohemi, nga se me 22-6, do më thonë me 22-6 të këti viti, Drejtoria Komunale e Arsimit në Gjilan, bashkëpunim me Komitetin e Arsimit, ka miratuar, ka aprovuar kriteret e reja, të cilat kriteret kanë qenë të njohura për gjithë opinionin, për gjithë ata kandidatët të cilët pretendojnë për me punu në arsim, gjithashtu kanë qenë të njohura edhe për inspektorët regjional të arsimit në Gjilan. Syla më pas ka bërë të ditura dhe detajet të cilat kanë shkaktuar problemet për kitazim e konkursin, të cilat kanë të bëjnë me poentimin e kandidatëve të ndërlidhura me licencat e tyre. Si pas kriterëve që i kemi një dispozicion dhe të cilat i kemi miratuara, çështja kryesore ka të bëjë me licencen. Si pas kriterëve që i kemi ne, kandidati i cili posedon licencen e mësimdhënjes poentohet me 1 pikë. Dërsa kandidatit i cili nuk e posedon licencën, po posedon vetë vërtetimin se ka aplikuar për licencë, poentohet me 0.50, do më thonë me gjysë poeni. Si pas vendimit të inspektorit, është dashur që kandidat, qofta i që ka licencë, apo a i që nuk ka licencë, do më thonë që trajtohen barabartë. Mi po me çka vendim, ne kundërshtojmë dhe nuk jemi pajtu, nga se nuk është njësoj dhe në asnjë mënyrë nuk mund trajtohen kandidatet të cilët posedojnë licencën, ma ata kandidatet cilët kanë aplikuar licencë. Burimet tona kanë bërë të ditur se problemi i kandidatëve të cilët nuk kanë posëduar licencë ka qenë i natyrës teknike, gjithsesi defekti të programit në aparatin për rishimin e këtij dokumenti pranë Ministrisë së Arsimit. Siç mësohet, edhe pse këtyre kandidatëve u është thënë se do të sqarohen këtë çështje me Drejtorinë Komunale të Arsimit, Syla thotë se kjo drejtori nuk ka pasur informata të tilla. Ne nuk kemi asnjë informat prej mall, e dim që ka probleme me program, mi po aji nuk është problemi juni, se Drejtori Komunale Arsimit është problem ministror, sa aji përnën programe, apo një këpërnën programe. Në pyetje nëse mungesa e licencës e kandidatve konkurues kanë ndikuar në rezultatin e përgjithshëm për pranimin e kandidatve, Syla ka thënë se në shumicën absolute të rasteve nuk kanë ndikuar një gjë e tillë, duke mos përjashtuar mundësinë që pikrisht ky gjysmë poeni si rrjedhoje mungesës së licencës të ketë ndikuar tek donjëri nga kandidatet. Ai ka bërë të ditur edhe numrin e ankesave të parashtruara nga ana e kandidatve konkurues, duke theksuar se ato do të shqyrtohen së shpejti. 99% nuk ndryshon në rezultat. Pavarësisht këtij vendimi nuk ndryshon rezultat. Do më njëri të sigur që nuk kërgjën nuk kam ndryshon? 99% nuk ndryshon. A ka ankesa? Deri tash, do më thonë 15 ditë kam pasur afat ligjor, do më thonë gjitha ta paknoqë që të parashtojnë në ankesë, deri tash kemi, do më thonë vetëm 6 ankesa, dhe sot ka përfundua afat ligjor që pak noshet kanë drejt parashtrojnë ankesën. Pas pranimit të vendimit të inspektorit regional për anulimin e konkursit, Syla ka bërë të ditur se Drejtoria Komunale e Arsimit ka bërë ankesë kundër këtij vendimi, e cila i është drejtuar kryeinspektorit të Departamentit të Inspekcionit në Masht si shkollë më e lartë. Ai më tej ka nënvizuar se sipas ligjeve në fuqi, edhe nëse kjo ankesë nga Drejtoria Komunale e Arsimit nuk aprovohet, ligjërisht mund të ushtrohet ankesë në instancat më të larta, gjithsesi tek sekretari permanent në Ministrinë e Arsimit. Madje sipas tij kjo çështje mund të paraqitet si kontest edhe pranë organeve kompetente gjyqësore.
Nëse kjo çështje që ka të bëjë me pranimin e personelit arsimor në institucione shkollore në komunën e Cilonit shkon as larg, duke pasur parasysh dinamikën e trajtimit të rasteve nëpër gjykata, mbasi do të përfundonte në fund të gjysmëvitorit, madje për më keq, mbasi edhe në fund të këtij viti shkollor, atëherë kur do duhej të shpalli konkursi i ri për vitin e ri shkollor.